Mungesa një rrugë e ujë dhe ndotja nga mbetjet urbane janë tre problemet kryesore për banorët e lagjes 55 në Librazhd. Banorët thonë se ndonë se ndodhen vetëm 1 km larg bashkisë si pasojë rrugës së keqe, u duhet të paktën 1 orë për ta përshkuar rrugën e pakalueshme për makina. Ata shtojnë se në rast rreshish, ura mbi shkumbin bëhet e pakalueshme. I këtu kalojmë na ditë, tani llogarit, të të bjerë në të na bjerë ne një fatkeqësi, jemi të gjithë me tension. Atyre, ku do jam ambulancë? Që edhe vllai që ka dekur para 3 vjetë, edhe sot e kemi zjerë dhe për hallet e tjera e kemi zjerë vetëm për 2 vjetë. Gocën ime ka thyrë kamën. Duke ardhur nga Tirana ka thyrë kamën, nuk u rrugë kjo. Kjo s'është rrugë, s'për kaftu s'dhe kafshë. Me vështësi, që një këshu më. Na jemi si spaç mirë ditës, po spaç mirë ditës, pak dhe më ka pas rrugë makine. Edhe ujë, po këtu ujët nga kanë heqë, rrugën nga kanë bloku, këtu ka pas rrugë makine, një ku janë qenët e zjarët, vinë saurelat edhe vinë gjatë përnojnë. Po tani s'ka shtetë. Çdo gjë bëhet akoma me shpatulla. Kush është vështirë në kone, kur prishet moti, kemi kalamajt në shkollë. Dhe kemi arritur deri atje që të dalim, t'i presim dhe t'i përzihedhim, ose t'i bajmë edhe, ka pasë mundësi t'i bajmë edhe në krahë. Nën kryetari bashkisë Librazhd, Enver Shkurti, thotë se problemi rrugës është i vjetër dhe pasoi një konflikti pronësie, pasi ndërtimi i saj kalon në tokën e dy banorëve. Thjesht problemi qëndron te është një problem administrativ për cilin ne jemi duke ndjekur gjatë procedurat për dëm shpërblimin e dy pronarëve që janë në hyrë të kësaj rrugë dhe do të zgjidhet. Banorët thonë se shpresa e vetme u ka mbetur tek zgjedhjet e 2017-s, atëherë kur për të marrë votat, ndërhyje duke bërë diçka për komunitetin.